Në një video trëndice është zënë momenti kur një biznismen ka rënë tokë dhe ka vdekur, derisa ishte duke dhe një fjalim në një konferencë në Egjipt. Muhammad Al-Katani, biznismen saudit, po fliste në konferencën Arabo-Afrikane në Kairo, ku duket se gjatë fjalimit humve dijen dhe bie me shpinë pas, raporton New York Post. Al-Katani ishte kryetari bordit të Al-Salam Holding dhe thuet se mbante një sërposte e shënderi si ambasador i vullnetit të mirë. Siç raportohet, ai vdiq pasi u dërgua në një tjetër dhomë nga rrojet e sigurisë që ishin aty. Nuk dihet ende shkaku i vdekjes.